është banka që ndihmoi të ndërtonte perëndimin amerikan, nga transporti i artit përmes vendit në vitet 1800 deri në rritje në një nga bankat më të mëdha në botë. Wells Fargo është një legjendë në financë, por gjithashtu orkestroi një nga skandalet më të mëdha në bankierin moderne, duke krijuar miliona llogari të rreme, dhe erdhi afër kolapsit derisa një jashtëm hyri për ta shpëtuar atë, Charles Scharf. Vitet 1850, Amerika pulson me ndryshime, hekurudhat gjarpërojnë nëpër tokë, anijet me avull përplasin lumenjt, fabrikat zum në veri, kombi shtrihet nga Atlantiku në pajsor, mundësia pret kudo, por distanca mbetet një pengesë, posta zgjat javë, parat zhduken në rrugë dhe monopoli i postës arkon tarifa të larta për shërbim të ngadalt. Ky kaos krijon skenën për kompanitë private të ekspresit. Ato hynë për të transportuar paketa, arë dhe para më shpejt dhe më sigurt. Henry Wells fillon si agent i mallrave në New Yorkun e sipërm, duke mposhtur një mekim për të ngjërtuar rrugë të besueshme nga Albany në Buffalo. William G. Fargo fillon si lajmërues, i mprehtë dhe ambicioz, duke u ngjitur shpejt në partner me Wells në zgjerimin drejt perëndimit. Deri në vitin 1850, ata shohin nevojën për konsolidim mes konkurrencës së ashpër. Ata bashkohen me John Butterfield, një ekspert i karrocave me kuaj, i njohur për qasjen e tij konservatore dhe pasurinë. Së bashku, trio bashkon firmat e tyre për të formuar American Express. I kapitalizuar me $150.000, ata fokusohen në transport të sigurt nga New Yorku në mesoren perëndimore. American Express ngrihet shpejt, me zyra që përhapen dhe fitim që rritet nga dorëzimet e besueshme të mallrave dhe parave. Rjeti i tyre dominon lindjen dhe mesoren perëndimore, duke fituar besim në një botë të pabesueshme. Atëherë, American Express po ja dilja shumë mirë, kështu që lëvizja logjike tjetër ishte e qartë, shkonin në perëndim në Kaliforni. Wells dhe Fargo shtyn me zjarr për këtë, por Butterfield i ndaloi me forcë. Butterfield e kuan perëndimin shumë të rrezikshëm, shumë të largët për të kontrolluar nga New Yorku. Bordi qëndron me të, duke lënë Wells dhe Fargo të zgjenjyer dhe mundësinë të varur. Por mundësia është thjesht shumë e mirë për të humbur, kështu që Wells dhe Fargo vendosin të veprojnë në fshehtësi. Pas shpinës së Butterfield, Wells dhe Fargo krijojnë një kompani të re më 18 mars 1852. Wells Fargo & Co. lançohet me $300.000, i drejtuar drejte në Kaliforni. Ata mbajnë rolet e tyre në American Express për të shmangur dyshimin, dhe koha e tyre nuk mund të ishte më e përshtatshme. Euforia e artit të Kalifornisë fillon në janar 1848, kur James W. Marshall gjen copza ari në mullirin e Sutterit në Coloma. Fjala përhapet shpejt. Deri në dhjetor, presidenti Polk e konfirmon atë në Kongres. Lajmi godet si zjarr. Njerëzit nga kudo ndiqnin fatin. Pothuajse 300.000 arrin deri në vitin 1855. Amerikanët nxitojnë nga lindja. Imigrantët lundrojnë nga Kina, Europa, Amerika Latine. Ata ecin në për rrugë kontinentale, ose rrezikojnë sëmundje rreth Cape Horn. San Francisco shpërthen nga 500 persona në 1847, deri në 36.000 në 1852. Të tjerët luftojnë për pretendimet. As një bank, as një post, as një siguri. Pluhuri i artit rrjedh, por ta çosh atë në lindje ose ta shpenzosh në mënyrë të sigurt mbetet e pamundur. Është një mundësi e përsosur për një biznes ekspresin. Wells Fargo e sheh boshllëkun. Ata ofrojnë të transportojnë pluhur ari, post dhe furnizime. Ata blejnë pluhur me çmime të drejta, lëshojnë dëfta që shlyhen në qytete. Modeli përshtatet përsosur. Në një vend pa rrugë ose ligj, shpejtësia dhe besimi nënkuptojnë bijetesën. Në fillim të viteve 1850, kur hajdutët pleqkisnin një karrocë të Wells Fargo, ata shkuan pas tyre me forcë. Ata punësuan grupime lokale, vunë shpërblime të mëdha në para, ndonjëherë qindra në arë, dhe shpesh dolën vjet për të gjurmuar hajdutët në përmalet Sierra. Kur i kapnin grabitësit dhe vjedhësit, siguroheshin që ari të rikuperohej. Dhe ndonjëherë thjesht i vrisnin ata. Urdhri për të dërguar një mesazh që nuk duhej të bënin gatresa me Wells Fargo. Ata publikonin çdo kapje në përkampe. Minatorët dëgjonin historitë dhe kuptonin se Wells Fargo nuk ishte thjesht një organizat tjetër. Ishin ata që të gjuanin nëse i shkelje.
Ajo zbatim brutal ndërtoi besimin e pathyeshëm që përcaktoi kompaninë për dekada. Deri në vitin 1855, 56 deg veprojnë në të gjithë Kaliforninë. Ata trajtojnë dërgesat e artit, dorëzimin e postës dhe kredit. Ata bashkohen me rrugët e skenës për transport më të shpejt. Por testi i tyre më i madh është rrethqoshes. Shkurti 1855 sjell një stuhi në Kaliforni që askush nuk e sheh në fillim. Mbi spekulacionin e hedhur udha dhe investime lindore të largta, ka ushqyer një bum të rrezikshëm për vite. Kur banka më me Page, Bacon & Company në St. Louis dështon, lajmi garancon përmes paqësorit me anije me avull. Panik ndizet. Pothuajse 200 biznese dështojnë në San Francisco. Gjykatat mbyllen, rrugët kthehen kaotike, besimi avullon. Shumë banka dhe firma ekspresin mbyllen përgjithmonë. Wells Fargo qëndron i vogël mes gjigantëve. Përballet me të njëjtën stuhi. Turmat kërkojnë arin e tyre, dhe nëse Wells Fargo nuk mund t'i nderojë ata, kompania do të dështojë. John Quincy Jackson drejton degën e Auburn. Në vetëm 20 e ca vjeç, ai arriti në vitin 1852. Ai trajton dërgesa të mëdha ari çdo muaj. Minatorët e njohin mirë. Jackson ndërton lidhje në kryqëzimet e kampeve të minjerave. Kur panik godet, turmat rrethojnë zyrën e tij. Ishte një moment i rrezikshëm, kështu që ai thirri miqtë e tij lokal dhe minatorët, dhe duke përdorur reputacionin dhe praninë e tyre për të mbështetur premtimin e tij. Asnjë dhunë nuk shpërtheu, dhe turma u shpërnda pa detyruar një vrap ose mbyllje në vendodhjen e tij. Nëse ajo deg do t'ishte shembur, do t'kishte shkaktuar një reakcion zinxhir dhe Wells Fargo do t'binte. Minatorët i besuan sepse ai jetoi mes tyre, dërgoi arin e tyre besnikërisht dhe kurrë nuk u tërhoq. Mendimi i tij i shpejt në Auburn ktheu katastrofën potenciale në provë të forcës së Wells Fargo. Vitet 1860 sjellin ndryshim masiv në Amerikë. Lufta civile tërbohet në lindje, duke grisur kombin për shkak të skllavërisë dhe të drejtave të shteteve. Ndërsa betejat tërbohen, perëndimi hapet gjerësisht. Hekurudhat shpejtojnë zgjerimin perëndimor. Imigrantët dhe familjet ndjekin tokën dhe mundësinë. Wells Fargo kap momentin dhe fillon të blej kompanitë më të vogla. Për $1.5 milion, Wells Fargo bashkon pothuajse të gjitha rrugët perëndimore të karrocave me kuaj. Asnjë rival nuk qëndron kundër tyre. Ata dominojnë postën, mallrat dhe transportin e udhëtarëve nga Missouri në paqësor. E dini, ndërsa Wells Fargo po transportonte të gjitha të pluhur ari dhe para nëpër terrenin e ashpër, minatorët kishin nevojë për një vend të sigurt ku ta depozitojnë atë gjatë natës ose ndërsa prisnin për dërgimin tjetër në lindje, kështu që zyrat e ekspresit thjesht ktheheshin natyrshëm në kasaforta. Shpejt, bum, ata po drejtojnë një bank në anë. Nuk ishte e planifikuar, por kishte kaq shumë kuptim ta bëje. Deri në fund të vitit 1906, Wells Fargo provon edhe një herë se është e besueshme dhe e sigurt, pasi mbjetoi një tërmet masiv që tundi San Franciscon. Banka rihapet shpejt, nderon çdo depozitues. Besimi kthehet. Depozitat shtohen nga $16 milion në $35 milion në 18 muaj. Por në ekonominë që ndryshon shpejt të Amerikës, perandorit ngrihen mbi pluhur ari një ditë dhe shemben në rrënuaj ditën tjetër. Asgjë nuk zgjat përgjithmonë kur fati kthehet, dhe për Wells Fargo, ajo ditë është rrethqoshes. Deri në fillim të viteve 1900, Wells Fargo qëndron si një fuqi perëndimore. Rrugët e ekspresit shtrihen mijëra milje. Kompania lulëzon mbi besim të ndërtuar që nga euforia e artit. Zyrat numërojnë në qindra. Por një njeri është gati të shkatrojë të gjitha këto. E.H. Harriman është një baron hekurudhor. Lindur në vitin 1848 në një familje modeste, ai la shkollën të ri. Ai fillon si djalë mesazhesh në Wall Street. Deri në moshën 22 vjeç, ai zotron një vend në bursën e New Yorkut. Ai blen hekurudha të thyera, i rindërton ato me precizion, shet përfitime të mëdha. Në vitin 1897, ai merr kontrollin e Union Pacific, që po luftonte. Ai e ringjall atë, shton Southern Pacific, kontrollon rrjete të gjera. Fati i tij rritet në $150 deri në $200 milion.
Harriman ishte ky tip i vrasht, i obseduar nga detajet. Njerëzit e quanin Napoleoni i hekurudhave. Kur mori në dorë Wells Fargo, përmes aksioneve të Southern Pacific, ai pa konfigurimin dyfisht dhe tha, kjo është jo efikase. Ekspresi përshtatej përsosur me perandorinë e tij hekurudhore dhe ai donte të ndante biznesin bankar nga Wells Fargo. Harriman orkestroi ndarjen në vitin 1905. Ai arriti një marrëveshje me bankierin Isaias W. Hellman. Wells Fargo Banking u bashkua me Nevada National Bank. Wells Fargo Nevada National Bank u re hapet më 22 prill. Hellman merr presidencën. Harriman bashkohet në bord. Operacionet e Ekspresit zhvendosen në selinë e New Yorkut. Ata vazhdojnë si një entitet i veçantë. Koha nuk mund të ishte më e përkryer, pasi një event monumental është në horizont dhe do të ndryshojë në mënyrë themelore fatin e Wells Fargo. Lufta e parë botërore shpërthen në Evropë në vitin 1914. Deri në vitin 1917, Amerika bashkohet me luftën. Trupat amerikane dërgohen jashtë shtetit. Fabrikat rrotullojnë furnizime. Ekonomia përkulet në luftë. Çmimet rriten, burimet bëhen të rralla. Qeveria kërkon kontroll më të rrept. Kompanitë private përballen me presion të ri. Industria e Ekspresit, që kishte përcaktuar logjistikën amerikane për dekada, tani qëndron në skajin e transformimit. Wells Fargo dhe konkurrentët e saj operojnë rrjete të gjëra hekurudhe, skenash dhe rrugësh me kamion. Lëvizin paketa, dërgesa ushtarake dhe post urgjente me shpejtësi dhe besueshmëri. E dini, deri atëherë, rivaliteti privat ishte në fakt një forcë, nxiste inovacionin, mbante çmime të mprehta dhe i shtyu të gjithë të dorëzonin më shpejt e më mirë. Por kur lufta goditi dhe kombi kishte nevojë për dorëzim të pandërprer, të unifikuar, ai konkurenci njëjtë u kthye në mbeturinë që askush nuk mund ta përballonte më. Rrugë të dyfishta, vonesa dhe jo efikasitet. Sekretari i thesarit William McDo, një figurë e vendosur dhe e fuqishme, merr drejtimin. Ai ngul këmbë për një sistem kombëtar ekspres për të mbështetur përpjekjet e luftës, pa dyfish ose vonesë. Deri në maj mbërrin marrëveshja. American Railway Express merr përsipër. Wells Fargo dorëzon rrugët, pajisjet dhe operacionet e saj. Epoka e Wells Fargo si gjigant ekspresin mbyllet përgjithmonë. Karroca me kuaj zbehet në kujtesë. Zyrat zbrazen, rrugët i përkasin agjencisë së re. Wells Fargo tani mbijetoi vetëm si bank. Fillimi i viteve 1920 u lërin me energji në Amerikë. Lufta e parë botërore përfundon në vitin 1918. Ushtarët kthehen në shtëpi. Fabrikat kalojnë nga lufta në paqe. Tregu i aksioneve rritet muaj pas muaji. Bankeringu shpërthen në të gjithë vendin. Degët hapen në çdo qytet. Bashkimet krijojnë institucione më të mëdha. Wells Fargo del nga lufta e ndryshuar. Biznesi i Ekspresit është zhdukur. Kombëtarizimi zhvesh rrugët dhe identitetin. Banka qëndron vetëm në San Francisco. Frederick L. Lipman u ngrit nga radhët brenda Wells Fargo. Lipman trashëgon një bank të shënuar nga paniku i vitit 1907, ku ai kupton se Wells Fargo ka nevojë për më shumë kapital për të kaluar këto stuhira pa rrezikuar mbigjatjen, dhe së shpejti gjen një zgjidhje. Themeluar në vitin 1893 nga Isaias W. Hellman, Union Trust Bank ishte një nga institucionet më të vjetra të besimit në San Francisco. Mbante rezerva kapitali të thella, specializohej në pasurit, investimet dhe menaxhimin e sigurt për familjet dhe bizneset. Konsolidimi i Wells Fargo Nevada National Bank dhe Union Trust Company të San Franciscos ka qenë efektiv sipas San Francisco Chronicle sot. Me 31 mars, Wells Fargo National Bank dhe Union Trust bashkohen. Entiteti i ri bëhet Wells Fargo Bank and Union Trust Company. Fundi i viteve 1920 zbulohet si një kohë arti, pa frym në Amerikë. Tregu i aksioneve rritet më lart çdo ditë, i ushqyer nga spekulimi dhe krediti i lehtë që tërheq njerëz të zakonshëm në lojën e blerjes së aksioneve me para të huazuara. Pastaj, tetori 1929 rrëzohet poshtë. Tregu i aksioneve shembet. Në 3 muajt që përfunduan më 30 nëntor, vlera e letrave me vlerë të listuara në Shtetet e Bashkuara pësoi një zhvlerësim më të madh se në çdo periudhë të ngjashme në historinë e kombit. Frederick L. Lipman mban presidencën gjatë krizës. Ai e mban bankën shumë likuide.
Rezervat qëndrojnë të forta. Wells Fargo qëndron si një shkëmb mes rrënojave. Kur një rival i fuqishëm ngrihet në perëndim, Bank of America filloi si Bank of Italia në vitin 1904, themeluar nga imigrant italian A.P. Giannini. Ai u shërben bizneseve të vogla, imigrantëve dhe njerëzve punëtor. Degët përhapen kudo. Giannini e bën bankieringun të thjeshtë dhe të mirëpritur. Ai fiton besnikëri të ashpër. Deri në vitet 1930, Bank of America dominoi Kaliforninë. Degët numërojnë në qindra. Në vitet 1950, E.W. Hellman i treti merr drejtimin. Gjyshi i tij, Isaias W. Hellman, ndihmoi të formsonte Wells Fargo në ditët e hershme. Babai i tij udhëhoqi bashkimin e Union Trust. Për të konkuruar me Bank of America, ai e di se duhet të bëjë diçka drastike. Vitet 1950 shpërthejnë me konsumizëm në Amerikë. Lufta e dytë botërore përfundon. Punëtorët kthehen në shtëpi, familjet zhvendosen në periferi, makinat mbushin rrugët, gratë hyjnë në fuqinë punëtore në numër më të madh. Ekonomia lulëzon. CEO E.W. Hellman i treti sheh Bank of America duke dominuar Kaliforninë, me deg në çdo qosh, dhe ai e di se Wells Fargo duhet të përgjigjet. Ai shtyp fort për bankieringun me pakicë, llogari të përditshme, më shumë deg, më shumë kredi për njerëz të zakonshëm. Kur një kompani është kaq e madhe, nuk keni kohë për të trajtuar rrezikun e ndërtimit të diçkaje organikisht. Kështu që hapi i qartë është rritet nëpërmjet blerjes, por Hellman shikon diçka më të guximshme dhe ai vendos syt në një objektiv të pamundur. American Trust fillon në vitin 1854 si një bankë solide në San Francisco. Fokusohet në llogarit, si tregtare ashtu edhe me pakicë. Rritet vazhdimisht gjatë dekadave. Deri në vitet 1950, mbante 102 deg në të gjithë Kaliforninë. U shërben konsumatorëve, bizneseve të vogla dhe familjeve. Ja çështja. Wells Fargo ishte kjo bankë tregtare, e fokusuar jo e madhe në degët me pakicë atëherë. Megjithatë, ata ngëlltitën American Trust, një pajisje më e madhe me pakicë me 102 deg. Ishte një lëvizje e guximshme që përmbys skenarin dhe i ktheu ata në bankën e dytë më të madhe të Kalifornisë. Të dyja vazhdojnë qëndrueshmëri gjatë viteve 1960 dhe 1970. Banka qëndron solide. Deri në fund të viteve 1970, Wells Fargo ka aktive rreth 11 deri në 15 miliard dollar, renditet si një nga 20 deri në 30 bankat kryesore amerikane dhe mban një pozicion të fortë të vendit të dytë në Kaliforni me qindra deg. Por ajo që ndodh më pas do të vërë gjithçka në rrezik. Fundi i viteve 1970 dhe fillimi i viteve 1980 sjellin një energji të shqetësuar në bankieringun amerikan. Inflacioni shtrëngon familjet dhe bizneset në mënyrë të barabartë. Deregullimi hap dyert të reja dhe rreziqe të reja. Bankat konkuruan me ashpërsi për depozita në kredi. Wells Fargo rritet vazhdimisht gjatë këtyre viteve, por presioni ndërtohet qetësisht brenda. Punonjësit ndjejnë tensionin e kuotave në rritje. Menaxhmenti shtyn për më shumë biznes. Sipërfaqja duket e qetë. Nën të, diçka është gati të thyhet. Është fundi i vitit 1978 në Beverly Hills. Lloyd Benjamin Ben Lewis, menaxheri i operacioneve në degën e Wells Fargo në Beverly Drive, është një person i brendshëm i besuar. Ai ka punuar aty për vite, duke trajtuar llogarit me precizion. Një mik e prezanton atë me Harold J. Smith, promovuesin e shkëlqyer të boksit që drejton Muhammad Ali Professional Sports Inc. Smith po organizon ndeshje të mëdha, por ka nevojë desperate për para për të mbuluar kostot dhe për të impresionuar investitorët. Ai madje i paguan Aliun një tarif për të licencuar emrin e tij, megjithse Aliu qëndron duar lar. Ai fillon të vogël, duke fshehur çeçet e këqija të Smith për të mbajtur llogarit të hapura. Rreziku ndihet i ulët, shpërblimet ndihen të mëdha. Për 2 vjet ai përshkallëzohet, duke krijuar fatura debiti dhe krediti të rreme, duke manipuluar 13 llogari në Beverly Hills dhe 1 në Santa Monica. Parat rrjedhin në kompani të rreme të lidhura me promocionet e Smith. Lewis xhepon mbi $300,000 në rishfete. Mashtrimi totalizon $21.3 milion.
askush nuk e vëren. Kontrollet rutin e humbin plotësisht. Pastaj, më 23 janar 1981, një auditim rutin zbulon mos përputhje. Humbja prej 21.3 milion dollarësh habit industrinë. Renditet si vjedhja më e madhe e bankës me historinë e SBA-s në atë kohë. Wells Fargo National Bank, e cila akuzohet se një grup promovuesish sportiv vodhi 21.3 milion dollar nga dega e saj në Beverly Hills, refuzoi sot të diskutojë detajet e vjedhjes së pretenduar dhe tha se kishte mbyllur dokumente gjyqësore që detajojnë mashtrimin e supozuar. Në atë kohë, CEO i Wells Fargo është Richard Cooley. Skandali e turpëron atë publikisht. Cooley urdhëron ndryshime të menjëhershme. Pushimet e detyrueshme 2 javore fillojnë për të gjithë punonjësit. Mashtruesit nuk mund të fshihen më pas praninë konstante. Banka përforcon kontrollet në çdo deg. Ajo vjedhje e vitit 1981 ishte një thirrje zgjimi. Një punonjës i vetëm nxori 21.3 milion dollar për vite. E madhe për kohën, por së shpejti një katastrofë tjetër pret. Por këtë herë do t'i jap Wells Fargo mundësinë e përsosur për të riparuar imazhin e tyre. Në fillim të viteve 1980, Wells Fargo po rritej shpejt. Pas dorëheqjes së papritur të Richard Cooley në fund të vitit 1982, Carl Reichardt bëhet CEO i ri. Ai u rrit në Houston, Texas, fitoi BA-n e tij në ekonomi nga USC në vitin 1956 dhe ndërtoi karrierën e tij në bankingun në Union Bank në Los Angeles, nën Harry Volk. Si CEO i ri, ai planifikon të ulë kostot, të mbyll deg, të shkurtoj mira vende pune dhe të rifokusohet në bankieringun me pakicë në Kaliforni, për ta çuar Wells Fargo në nivelin tjetër. Por nuk e dini, Wells Fargo së shpejti do të përballet me një krizë ndryshe nga ajo që përjetuan të gjithë paraardhësit e tij. Në 12 shtator 1983, në depot West Hartford, Connecticut, roja Victor Manuel Gerena bëri lëvizjen e tij. Ai është një separatist portorikan me Los Macheteros. Ai drogoi 2 kolegë me kloroform. I lidhi ata me shirit. Gerena ngarkoi 7.2 milion dollar në çanta. Ai iku me një Buick të vjedhur. Vjedhja ishte vjedhja më e madhe në para të gatshme në historinë e SBA-s. Një grup terrorist puertorikan ka pretenduar përgjegjësinë për vjedhjen 7 milion dollarësh të vitit të kaluar nga Wells Fargo Armored Service Corporation në West Hartford, Connecticut. Ajo vjedhje White Eagle ishte tronditse. 7.2 milion dollar thjesht të zhdukur në një natë. Tregon se si një njeri i brendshëm mund të shfrytëzoj besimin. Për CEO Carl Reichardt, është një goditje e madhe, pasi firma po përpiqet të rimëkëmbet nga skandali i vjedhjes. Ai premtoi bashkëpunim total me FBI, duke dorëzuar çdo cop filmimi të depove dhe regjistrave të punonjësve. Agentët nisën një gjuati masive, duke bastitur shtëpi të sigurta në Puerto Rico dhe në kontinentin e SBA-s. Në vitin 1985, 17 antar të Macheteros u arrestuan në Hartford. Juan Segarra Palmer mori 55 vjet. Të tjerë si Norman Ramirez Talavera u përballën me gjyq. Gerena iku në Kubë. Ajo që filloi si një katastrofë, u kthye në një fitore të madhe për PR-n e Wells Fargo. Ashtu si filloi Wells Fargo një shekull më parë. Ata do të gjuajnë të do që vjedh paratë e tyre. Si CEO i ri, Reichardt lëviz shpejt. Ai nis një fushat të ashpër të uljes së kostove. Mbi 100 deg mbyllen. Mira vende pune zhduken. Operacionet ndërkombëtare të kurren. Fokusi kthehet brenda, mbrapsht në tregjet kryesore të Kalifornisë. Konkurenca vetëm rritet më ashpër. Reichardt e shef matematikën qartë. Efikasiteti vetëm nuk do t'i shpëtoj. Shkalla është përgjigja. Industria po konsolidohet me shpejtësi dhe rritja organike lëviz shumë ngadalë për të mbajtur ritmin. Tani ai vetëm duhet të gjejë një bank për të blerë dhe ai e di pikërisht ku të shikojë. Crocker National Bank është një nga bankat e shquara në Kaliforni. Themeluar në vitin 1970 nga Charles Crocker, një nga 4 të mëdhenj, baronet herudhor, që drejtuan ndërtimin e Central Pacific Railroad, Crocker rritet në një institucion të fuqishëm në Kaliforninë e Jugut. Ajo ka qindra deg dhe lidhje të mira me klientë të pasur dhe biznese në ekonominë në rritje të shtetit. Por banka bie në telashe serioze.
humbet shumë para nga kreditë e këqija që dha vendeve në Amerikën Latine gjatë krizës së borxhit të fillimit të viteve 1980. Kompania britanike Midland Bank, e cila bleu Crocker më herët, tani e sheh atë si një problem, sepse ul fitimet. Në vitet 1980, me më pak rregulla mbi bankeringun, Crocker bëhet një objektiv i lehtë për dikë për të bler. Wells Fargo dhe kompanitë thanë sot se do të blinte Crocker National Corporation për rreth 1.08 miliard dollar, duke krijuar bankën e 10 më të madhe të vendit me aktive mbi 40 miliard. Reichard kap momentin. Midland, jetur për të shitur, aprovon ofertën 1.1 miliard dollarësh të Wells Fargo, një pazar me çmim vetëm 1.3 herë vlerën e librave, në një industri ku primet shpesh vrapojnë shumë më lart. Blerja e Crocker National Bank transformon Wells Fargo gjatë natës. Bashkimi pothuajse dyfishon madhësinë e bankës, duke shtyr aktivet e saj shumë mbi 50 miliard dollar dhe duke zgjeruar rrjetin e saj të degëve nga një prani modeste në qindra më shumë në të gjithë Kaliforninë e Jugut. Këto ditë, edhe bankat si Wells Fargo funksionojnë me automatizim dhe AI. Si një YouTuber, po përdor të njëjtat mjete për të drejtuar biznesin tim. Kohët e fundit, po ndërtoja një faqe uljeje për programin tim të trajnimit në YouTube. Normalisht kjo do të thotë të përvijosh faqen, të mendosh për strukturën, të shkruash kopje, të lëvizësh bloqe rreth e më pas të shpenzosh shumë kohë duke rregulluar detaje. Këtë herë, përdora Sintra.ai, e cila është sponsori i videos së sotme. Kështu që i thash një nga agjentët e tyre të AI, Comment, çfarë dua, një faqe të thjesht uljeje. Dhe ai thjesht e ndërtoi. Paraqitja, struktura, kopja, seksionet dhe depërzimi, të gjitha u bën në më pak se 10 minuta. Kështu që kisha një faqe interneti që funksiononte, që në fakt mund ta përdorja. Ajo që më pëlqen për Sintra është se nuk është një chatbot i vetëm që pretendon të bëjë gjithçka. Merr mbi një duzinë ndihmësisht specializuar AI, shkrim kopjesh, zhvillim biznesi, SEO, media sociale, madje edhe mbështetje klientësh, të gjitha në një platformë. Nuk po nxitni pafundësisht, po zgjidhni një rol dhe po e lini të ekzekutoj. Nëse dëshironi të përdorni të njëjtat mjete AI që po përdor për të ndërtuar dhe drejtuar biznesin tim, shkoni te Sintra.ai, /FINAI-US dhe përdorni kodin FINAI-US për një kohë të kufizuar, 72% zbritje në të gjitha planet. Kjo është Sintra.ai, /FINAI-US, kodi FINAI-US. Ndërtoni, rritni dhe shkallëzoni biznesin tuaj me një ekip punonjësish AI nga Sintra. Fillimi i viteve 1990 sjell një kohë ndryshimesh të mëdha në bankeringun amerikan dhe në ekonominë më të gjerë. Bankat fillojnë të bashkohen me ritme të shpejta për të marrë më shumë, për të ulur kostot dhe për të konkuruar më mirë. Wall Street përshëndet trendin sepse bankat më të mëdha premtojnë fitim më të lartë dhe më shumë fuqi tregu. Pas bashkimit të suksesshëm të Crocker në vitin 1986, Wells Fargo vazhdon të rritet më e fortë në ndrejtimin e ashpër të Reichard. Reichard del në pension në fund të vitit 1994. Paul Hazen, i cili ka punuar ngushtë me Reichard për vite dhe ka ndihmuar në planifikimin e marrëveshjes së Crocker, ngjalet si kryetar dhe CEO. Paul Hazen kishte qenë dora e djathtë e Reichard për mbi një dekadë, gjithmonë duke menduar 3 lëvizje përpara, ndërsa të gjithë të tjerët reagonin. Kur mori punën e sipërme në 94, ai kishte këtë uri për ta bërë Wells Fargo të paprekshëm. Industria rritet përpara në një marazi konsolidimi, rivalët fryin më të mëdhenj çdo muaj. Hazen e di se Wells Fargo nuk mund të qëndrojë i palëvizshëm. Për të mbajtur momentin e saj, për të pretenduar territore të reja dhe klientë të rinj, banka duhet të zgjerohet agresivisht. Tani ai vetëm ka nevojë për një mundësi. First Interstate Bancorp qëndron si një nga kompanitë më të mëdha bankare në mesin e viteve 1990. Filloi në vitin 1958 si një ndarje nga Transamerica Corporation. Deri në vitet 1990, renditet si kompania e 8 më e madhe bankare mbajtëse e vendit. Me seli në Los Angeles, operon qindra deg në 13 shtete perëndimore dhe Sunbelt. Biznesi i saj kryesor fokusohet në bankjeringun me pakicë, kredi tregtare, hipoteka dhe shërdime të tjera për individ dhe biznese. Por në fillim të viteve 1990, First Interstate luftoi me kredi të këqija pasurisht të paluajtshme gjatë recesionit të Kalifornisë. Pavarësisht menaxhimit të fortë,
banka së shpejti bëhet objektivi marrjeve dhe Wells Fargo është mes tyre. Hazen e di se First Interstate nuk do të shes kur me dëshirë, e vetmja opcion që mbetet është një marrje armiqësore. Në tetor 1995, ai nis një ofertë duke filluar në rreth $10.8 miliard në aksione. First Interstate lufton brapsht në fillim, duke kërkuar partner të tjerë si kalorës të bardhë. Por Hazen dyfishon, duke ngritur ofertën në $11.6 miliard dhe First Interstate përfundimisht dorëzohet, duke u përkullur ndaj asaj që dukej të ishte presion financiar i pakapërcyeshëm. First Interstate Bancorp tha dje se tani po negocionte për të shitur në Wells Fargo and Company. Me First Interstate në ripin e saj, Wells Fargo pothuajse dyfishohet në madhësi, duke u rritur nga afërsisht 50 në $60 miliard në aktive, në rreth 108 në $116 miliard me një rrjet shumë më të gjerë në 13 shtete perëndimore dhe Sunbelt. Blerja e keqe First Interstate në vitin 1996 krijon një telash të madh për Wells Fargo. Ishte krenari e pastër. Ata u përpoqën të bënin gjithçka gjatë natës, kompjuterat u rrëzuan. Në të njëjtën kohë, ata shkarkuan stafin miqësor që klientët në fakt i pëlqenin. Ajo që filloi si një lëvizje e guximshme për të rritur, përfundoi duke dëmtuar reputacionin, fitimet dhe besimin e klientit të bankës. Bashkimi Wells Fargo First Interstate tregoi se sa shpejt një integrim i dështuar mund të shkatërrojë edhe një bankë të fortë. Kërkimi i madhësisë nuk fiton gjithmonë në bankiering. Njerëzit ndoqën trendin e bashkimit pa menduar për kostot reale, plasjet kulturore, dështimet e sistemit dhe klientët e humbur. Ishte një shembull klasik i drejtuesve të zgjuar që bënin gabime të marrshme duke ndjekur trendin. Paul Hazen përballet me kritik të rëndë për integrimin e dështuar. Si CEO, ai merr shumë faj për nxitimin e procesit dhe për mos planifikimin me kujdes të mjaftueshëm. Por ai ende shpreson se ndoshta një blerje tjetër do të ndihmojë të zgjidhë problemin e Wells Fargo, por këtë herë ai ka nevojë për një shpëtimtar. Norwest Corporation, me bazë në Minneapolis, dallohet si një bankë e fortë dhe në rritje në fund të viteve 1990. Themeluar në vitin 1929, ndërton një model biznesi solid të fokusuar në bankieringun me pakicë dhe marrëdhëniet me klientët. Nën CEO Richard Kovacevic, i cili merr vendin e sipërm në vitin 1993, Norwest thekson shitjen e kryqëzuar, duke marrë klientët të përdorin produkte të shumta si hipoteka, kredi, sigurime dhe investime. Kur Wells Fargo lufton pas rrëmujës së First Interstate, çmimi i saj i aksioneve bie dhe bëhet e cënueshme. Për Richard Kovacevic, kjo mund të jetë thjesht mundësia për të marrë një bankë dhe për ta quar strategjinë e tij të shitjes së kryqëzuar edhe më tej. Norwest Corporation dhe Wells Fargo and Company ranë dakord të bashkohen dje në një marrëveshje $34 miliard, e fundit në një varg bashkimesh Blockbuster që kanë krijuar një kadër të qartë gjigandësh. Dy kompanitë shpallën një bashkim të barabartëve në vitin 1998, të vlerësuar në rreth $34 miliard, por me të vërtet ishte një marrje nga Norwest. Norwest është mbijetuesi ligjor, por banka e kombinuar mban emrin më të famshëm Wells Fargo dhe zhvendos selin në San Francisco. Bashkimi Norwest-Wells Fargo ishte plot ironi. Norwest, lojtari më i vogël por më i suksesshëm, në mënyrë efektive mori Wells Fargo historike. Megjithatë, emri i famshëm i karrocës me kuaj mbijetoi ndërsa identiteti i Norwest zbehet. Wells Fargo shkoi nga blerësi agresiv në atë që po blihej. Kjo marrëveshje ndryshoi plotësisht drejtimin dhe kulturën e Wells Fargo. Tregon se sa shpejt fati mund të kthehet në bankiering. Fuqia e djeshme mund të bëhet objektivi i marrjes së nesërme. Në mesin e viteve 2000, normat e ulta të interesit dhe kredi i lehtë ushqejnë një bum masiv banimi në Shtetet e Bashkuara. Bankat e Wall Street zhyten thellë në treg, duke paketuar hipoteka të rrezikshme subprime në letra me vlerë komplekse dhe duke i shitur ato investitorëve në mbar botën. Wells Fargo gjithashtu përfiton nga rritja e banesës si një nga huadhënësit më të mëdhenj hipotekar të vendit që krijojnë miliarda në kredi shtëpie gjatë kësaj kohe. Wells Fargo fokusohet në kredidhënien tradicionale. Për klientët e di mirë
shpesh duke mbajtur kredi në librat e saj të vet, sesa duke i sekuritizuar dhe duke i shkarkuar ato. Ajo shmang ekspozimin më të rënd ndaj produkteve më toksike subprime që bankat e tjera të mëdha ndjekin për tarifa të shpejta. Banka e 4 më e madhe e vendit raportoi një humbje tremujorit të parë prej $393 milion dhe është detyruar të shkurtojë dividendin e saj dhe të kërkojë një injeksion parash $7 miliard për të kompensuar për një zgjerim të kohës së keqe të biznesit të saj hipotekar. Wachovia, një bankë e madhe në bregun lindor me seli në Charlotte, North Carolina, u rit shpejt përmes blerjes dhe u bë banka e 4 më e madhe në SBA sipas aktiveve. Por deri në shtator 2008, mes panikut më të gjerë financiar, Wachovia peson një rap të heshtur mbi depozitat dhe qëndron në skajin e kolapsit. CEO John Stumpf në Wells Fargo sheh një mundësi për t'u zgjeruar në lindje. Ai hyn në një luftë ashpër ofertash me Citigroup, i cili fillimisht ndërmjetëson një marrëveshje të mbështetur nga qeveria për të marrë operacionet bankare të Wachovias. Wachovia për rreth $2.2 miliard me mbështetjen e ndarjes së humbjeve FDIC. Stumpf shtyp fort, duke ofruar një ofertë pa ndihmë, me aksione që vlerëson Wachovia më lart dhe mban kompaninë të paprekur. Stumpf fiton betejën në tetor 2008, kur Wachovia pranon ofertën $15.1 miliard me aksione të Wells Fargo, pasi marrëveshja e Citigroup bie. Bashkimi mbyllet në dhjetor 2008, duke bërë Wells Fargo bankën e 4 më të madhe të vendit sipas aktiveve dhe duke krijuar një prani nga bregu në breg. Wells Fargo së shpejti zbulon se Wachovia mban rreth $100 miliard në aktive toksike. Këto kredi të këqija çojnë në humbje të mëdha dhe humbje në vitet në vijim, duke sforcuar kapitalin e bankës. Pas krizës së vitit 2008, Wells Fargo dhe bankat e tjera të mëdha morën mbështetje qeveritare përmes programeve si TARP për të stabilizuar bilancet e tyre dhe për të menaxhuar aktive toksike. CEO John Stumpf, i vendosur për të rritur performancën dhe për të rifituar momentumin, dyfishon shitjen e kryqëzuar, duke shtyrë punonjësit të shesin më shumë produkte për klient. Ai e sheh atë si çelësin për fitime më të larta dhe besnikëri të klientit. Pak e din, ky fokus intensiv në shitje do të kthehet kundër, pasi Wells Fargo është gati të vuajë katastrofën më të keqe në historinë e saj të fundit. Në mesin e viteve 2000, nën CEO Joel Stumpf, i cili mori detyrën në vitin 2007, banka ndërtoi suksesin e saj mbi një model të fortë shitjeje të kryqëzuar të trashëguar nga Norwest, duke synuar të shes produkte të shumta, si llogari kontrolli, karta krediti, kredi dhe sigurime për çdo klient. Kishte këtë slogan të quajtur "8 është i shkëlqyer", ishte vërtet për qëllimin e mesatares prej 8 produktesh për shtëpi, gjë që ndihmoi të shtonte fitimet dhe të fitonte lavdërime nga Wall Street. Kjo krijoi një mjedis me stres të lartë, ku përmbushja e objektivave u bë prioriteti kryesor mbi nevojat e klientëve. Shumë punonjës u ndjen të ngujuar midis humbjes së vendeve të tyre të punës ose përkuljes së rregullave për të goditur qëllimet. Claudia Ponce de Leon është një menaxhere dege në Pomona, Kaliforni. Në fillim të vitit 2011, duke u përballur me kuota të paepur, ajo fillon të shoh punonjës duke hapur llogari kontrolli dhe kursimi të paautorizuara për klient pa dijen e tyre, ndonjëherë duke transferuar $25 nga llogaritë reale për t'i financuar ato dhe për të përmbushur qëllimet e përditshme. Në një rast, një bankier falsifikoi nënshkrimin e një klienti në një aplikim dhe lëshoi një kartë debite me një PIN të thjeshtë si 0000 për të aktivizuar llogarinë e reme, duke shmangur zbulimin. Ponce de Leon thirri linjën e etikës në janar 2011 për të raportuar mashtrimin, por në vend të veprimit, ajo u shkarkua 3 javë më vonë. Mbrapa në vitin 2013, hyra në një deg të Wells Fargo për të hapur një llogari biznesi. Punonjësi filloi punët e mia, por u largua për 3 minuta. Një bankier tjetër u zhyt, më tërhoqi në zyrën e saj dhe filloi të më hapte llogarinë. Tipi i parë u kthye me stuhi, duke sulmuar ndaj saj në mënyrë pasive-agresive për vjedhjen e klientit të tij. Mendova, dreqin, këta punonjës ishin të ashpër dhe konkurrues. Ky model jehon gjetkë.
Colin e San Diego, një menaxher në Colorado në mesin e vitit 2010, regjistron individ të pastrenj nga rruga për të rritur kuotat. Fillon si taktika të izoluara mbijetese, që përhapen si një virus deri në vitin 2011 dhe zën mira në një rrjet mashtrimi. Wells Fargo po goditet me një gjobë $190 milion për krijimin e llogarive të rreme të klientëve, që rregulatorët thonë se ishin ilegale. Skandali fitoi vëmendje reale për herë të parë në fund të vitit 2013, kur Los Angeles Times botoi një hetim duke ekspozuar presion intensiv mbi bankier dhe menaxher për të përmbushur kuota agresive, ndonjëherë të pamundura. Artikulli detajoi se si punojësit hapën llogari të paautorizuara për të goditur qëllimet dhe për të fituar bonuse, cituan punëtor që e përshkruan kulturën si një kazan presioni. Deri në shtator 2016, zyra e kontrolluesit të monedhës dhe qyteti i Los Angelesit gjobën Wells Fargo $185 milion për krijimin e rreth 1.5 milion llogarish depozituese të paautorizuara dhe mbi 500.000 karta krediti midis viteve 2011 dhe 2015. Banka gjithashtu rimbursoi $2.6 milion në tarifa për klientët e prekur dhe apranoi se shkarkoi më shumë se 5.300 punonjës të përfshirë në mashtrim. Skandali i llogarive të rreme rrjedhi nga një kulturë toksike shitjeje, ku kuotat e shitjes së kryqëzuar u trajtuan si të shenjta, edhe kur ishin jo realiste. Ndodhi sepse drejtimi prioritizoi metrikat afatshkurtra mbi etikën. Krijoi një mjedis ku mashtrim u bë rruga për mbijetesë. Shkalla, miliona llogari, tregoi se sa thellë ishte ngulur problemi. Skandali i llogarive të rreme shpërthen në vitin 2016 dhe sjell pasoja të rënda për Wells Fargo. Deri në fund të vitit 2016, vlera e tregut të komparisë bie me miliarda dhe fitimet vuajnë, ndërsa rregulatorët shohin çdo lëvizje. Wells Fargo po bën ndryshime për t'i rregulluar gjërat. Sonte, Wells Fargo duke bërë kontroll dëmesh, edhe një herë, duke rimbursuar klientët për tarifa mujore shtesë, të aplikuara pa lejen ose kuptimin e tyre të plot. CEO John Stumpf përpiqet të qetësoj stuhit duke kërkuar falje publikisht, duke premtuar ndryshime dhe duke thënë se banka do të rregullojë praktikat e saj të shitjes. Stumpf jep dorëheqjen si kryetar dhe CEO dhe bordi e detyron atë të heqë dorë nga $41 milion në shpërblima aksionesh si dënim. Dorëheqja e John Stumpf u ndjej ironike. Ai kishte qenë fytyra e suksesit të Wells Fargo, duke e kthyer atë në një gjigant pitimprurës përmes shitjes së kryqëzuar, por e njëjta strategji agresive që ai mbështeti çoi në mashtrimin që shkatërroi besimin. Rënja e tij tregoi se sa shpejt forca më e madhe e një lideri mund të bëhet dobësia e tij më e madhe. Në shkurt 2018, kryetaria e Rezervës Federale Janet Yellen vendos një kufizim rritjeje të paparë mbi Wells Fargo. Mirë se erdhët përsëri në prangat mbi Wells Fargo. Rezerva Federale ka goditur Wells Fargo me një ndëshkim të paparë për vite keqsjelljesh, duke përfshirë krijimin e miliona llogarish të rreme përdoruesi. Ndëshkimet e vendosura në ditën e fundit të Janet Yellen si kryetare e Fed do të kufizojnë rritjen në Wells në nën $2 trilion në aktive, presion heqjen e 4 antarëve të bordit të Wells Fargo dhe kërkojnë paraqitjen e planeve të detajjuara për të rregulluar keqbërjen e Wells Fargo. Kufizimi ishte një ndëshkim i rrallë që synonte të detyronte ndryshim real. Kur lajmi goditi, aksionet e Wells Fargo pothuajse u shembën. Investitorët shqetësohen se banka mund të mos jetë kurrë në gjendje të konkurojë përsëri. Pasi Stumpf largohet, Tim Sloan, një i brendshëm i vjetër që kishte qenë drejtor operativ kryesor, bëhet CEO në tetor 2016. Ai premton të rindërtojë besimin duke ndryshuar praktikat e shitjes, duke përmirësuar menaxhimin e rrezikut dhe duke punuar ngushtë me rregulatorët. Por problemi është aq i thellë sa ai jep dorëheqjen pas më pak se 3 vjetësh, sepse thjesht nuk mund të rregullojë bërthamën e kalbur të Wells Fargo. Në vitin 2019, banka vazhdon të humbas terren ndaj konkurrentëve dhe reputacioni i saj mbetet i dëmtuar. Pa një kthes të madhe, do të jetë e vdekur ose duke u gëlltit nga banka më të vogla. Dikush duhet të hyjë për ta shpëtuar atë, dhe ai person do të duhet të vijë nga jashtë kompanisë. Charlie Scharf është një bankier me përvojë, me një reputacion për të qenë një tip kthese. Duke u rritur në Westfield, New Jersey, Scharf përjeton një jetë suburbane të qëndrueshme, ku puna e babait të tij si makler aksionesh e prezanton atë në botën e investimeve.
Duke filluar në moshën 13 vjeç, ai merr punë verore në maklerët e Manhattan, duke trajtuar detyra të zyrës së pasme, si hyrja e të dhënave, dhe duke punuar në seife, të cilat I mësojnë atij bazat e punës së vështirë dhe vëmendjen ndaj detajeve. Pas diplomimit nga Universiteti Johns Hopkins, Scharf bashkohet me Credin Tregtare në vitin 1987 si asistent I Jamie Dimon, I cili shpejt bëhet mentori I tij gjatë përpjekjeve agresive të zgjerimit nën Sandy Weill. Ai ndjek Dimon përmes marrëveshjeve të mëdha, duke përfshirë blerjen e Primerica dhe krijimin e Citigroup në vitin 1998, ku ai ngrihet në CFO të Solomon Smith Barney në vetëm 30 vjeç. Ishte një person jashtëzakonisht besnik. Kur Dimon u shkarkua dhe duhej të shkonte në Bank One në Chicago, Scharf shkoi edhe atje, duke u bërë CFO dhe më vonë CEO I divizionit të tij me pakicë. Dhe stili I tij është shumë I ngjashëm me Jamie Dimon. Deri në vitin 2017, Scharf shërben si CEO dhe kryetari I BNG Mellon, ku ai racionalizon operacionet në bankjeringun e kujdestarisë dhe menaxhimin e aktiveve për klient global. Pas një rekordi të kthimeve të suksesshme, ai bie në vëmendjen e bordit të Wells Fargo mes pasojave të vazhdueshme nga skandali I llogarive të rreme dhe kufizimi I aktiveve të rezervës federale. Për ta, Scharf mund të jetë thjesht ai që do të shpitoj bankën nga zhdukja. Charlie Scharf merr detyrën si CEO I Wells Fargo në tetor 2019. Kështu që CEO I ri I Wells Fargo do të jetë Charlie Scharf, I cili sigurisht aktualisht është kryetari dhe CEO I Bank of New York Mellon. Kjo thyet vetëm momente më parë. Ai do të jetë CEO dhe president, ai do të jetë antar I bordit në Wells Fargo. Do të jetë një nga punët më të vështira në bankjeringun pas skandalit të llogarive të rreme që shkatërroi besimin dhe shkaktoi gjoba masive. Ai përbalet me një kulturë të thyer nga presionet agresive të shitjes, mbikëqyrjen e vazhdueshme rregullatore dhe një kufizim të rrept të aktiveve të rezervës federale prej 1.95 trilion dollarësh që kufizon rritjen. Banka luftoi me kontrole të vjetëruara të rrezikut, dështime të pajtueshmërisë dhe moral të ulët të punonjësve. Shumë pyesin nëse institucioni 170 vjeçar mund të rimëkëmbejë fare. Scharf nis ndryshime të gjëra për të trajtuar shkaqet kryesore të skandalit dhe për të rivendosur stabilitetin. Ai sjell drejtim të ri nga jashtë dhe shkarkon 55.000 njerëz. Është një nga pastrimet më të mëdha ndonjëherë. Ai doli nga zona jo fitimpruese si pjesë të shërbimit hipotekar dhe investon shumë në menaxhimin e rrezikut, me mira profesionistë të rinj dhe mjete monitorimi të avancuara. Ai riprojekton vlerësimet e performancës për të theksuar etikën mbi kuotat e shitjes dhe thjeshton operacionet për të ulur kompleksitetin. Mund të shihni qartë ndikimin e Jamie Dimon mbi të. Qasja e Scharf ishte metodike dhe pa kompromis. Ata fokusohen në rregullimin e bazave, rreziqeve, kontrolleve dhe kulturës, para se të ndjekin rritjen dhe fitimin. Pas disa vitesh përpjekjesh të qëndrueshme, Rezerva Federale ngre kufizimin e aktiveve të Wells Fargo me 3 qershor 2025. Kjo u vendos gjithë rrugën mbrapa kur Janet Yellen ishte ende kryetare e Fed, nëse besoj sakt, kjo është e sakt. Për 7 vjet, ideja që ky kufizim aktivesh në thelb nënkuptonte që bilanci juaj nuk mund të shkonte mbi këtë shumë, gjë që në thelb nënkupton se në mënyrë efektive nuk mund të rritet. Ky gur kilometrik përfundon 7 vjet kufizimesh të rrepta mbi rritjen e bankës. Wells Fargo zgjidh shumë urdhra të shumtë regulator dhe përforcon performancën e saj financiare. Deri në vitin 2025, aktivet totale të bankës ka përcyen $2 trilion për herë të parë, duke shënuar rrithje të konsiderueshme të bilancit. Drejtimi I Charlie Scharf transformon bankën nga një institucion I kufizuar në një të gatshëm për zgjerim. Sot, Wells Fargo qëndron në një pozicion solid për të ndjekur rritje organike dhe për të shërbyer klientëve në mënyrë më efektive. Historia e Wells Fargo është vërtet historia e Amerikës. Filloi si një linjë jetësore kufitare gjatë euforisë së artit dhe u rrit në një gjigant bankar që pasqyroi zgjerimin dhe ambicien e kombit. Përmes bashkimeve, skandaleve dhe rikuperimeve,
banka ka treguar të njëjtën qëndrueshmëri dhe rinovim që përcaktojnë ndërmarrjen amerikane. Nën Charlie Scharf, ajo ka provuar edhe një herë se edhe pas plagëve të thella, një institucion mund të rindërtoj besimin dhe të rivendos vendin e saj në ekonomi. Megjithatë, suksesi nuk zgjat përgjithmonë. Në botën e sotme financiare që lëviz shpejt, të ndërlidhur, një hap i vetëm serioz i gabuar mund të zhbëj shpejt edhe bankën më të madhe në Amerikë.